¿Ce paziente? Cine? Nu pe așa ce, e înfărâș. Oh, fale, sunt iuși paziente, ce cam unde mi-o dic, nu? Po nga kërkoni, të ju dënoj me vdekje? Ti nuk e nje, hakmarin e një komunisti. Ajo të ndjek deri në varë. Kemi ardhur të kërkojmë dorën të. Dorën time? Na duan shumë terapi kundra metastazeve të posë, miko im. Sonja Kokalari, ora e terapisë. Sonja Kokalari, ora e terapisë.